Pastaj, niveli më i lartë i lidhjes dhe marrëdhënies tonë me librin e Allahut është aplikimi i mesazheve të Zotit. Pra pasi që kalojmë në meditim, fillojmë edhe dalim në aplikim. Zatën, esenca e zbritjes së Kuranit dhe urtësia kryesore është aplikimi i mesazheve të Kuranit. Dhe nuk është e udhës që ne t'i lexojmë, t'i mësojmë, t'i meditojmë, të mos i aplikojmë ato. Vetë fakti që Allahu ta ka dhënë mundësinë me i kuptu disa ajete kuranore, ti me automatizëm dush me kalu në aplikimin e fjalës së Allahut. Sepse ajo që më shumë të na bën dobi në ditën e gjykimit është pikërisht aplikimi i fjalëve të Allahut në jetën e kësaj bote. Prandaj është e udhës që gjatë leximit të Kuranit ta pyesin veten, a më ka përmirësuar Kurani? Si e kam karakterin, si e kam moralin, si i kam fjalët, si i kam veprat pas këtij momenti që unë po e lexoj librin e Allahut. Pastaj, a ma ka zbut zemrën, nëse nuk ndjen zemrën tënde, ngrohtësi, përshpirtshmëri, nëse nuk ndjen butësi, atëherë ka një defekt tek zemra jote. Nuk po ndikohet nga fjala e Allahut dhe kjo është çështje serioze. Dhe gjithashtu, a më ka largu gjunaat? A më ka afruar me Allahun apo më ka largu prej Allahut? Duke qenë se gjithë jemi gjunaqar, çka mendoni ju se na bën më miri dobi në largimin prej gjunave, në braktisjen e tyre dhe në afrimin drejt sevapeve dhe drejt të lejuarave që do të thotë afrim me Allahun subhanahu wa taala. Kurani. Nëse Kurani nuk na afron me Allahun, nuk na afron asgjë tjetër. Sepse Kurani është baza e afrimit ton me Zotin e gjithësisë. Kurani është pasqyra jonë reale, se kush jemi, se çfarë kemi në zemrat tona, se çfarë planesh dhe qëllimesh synojmë të arrijmë në jetën tona. Dhe derisa ne e peshojmë veten në librin e Allahut subhanahu wa taala, atëherë nuk do të jemi për atyre që pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam do t'i ankohet Allahut në ditën e gjykimit për shkak se e kanë neglizhuar Kur'anin sa kanë qenë tokë. Inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kam i thonë Allahut pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, o Allah, populli jam, ummeti jam, pra disa prej ummetit tim e kanë anashkalu Kur'anin. E kanë lënë anash Kur'anin, e kanë braktis Kur'anin. Mos lejoni që ne të jemi për atyre që e braktisim Kur'anin. Le të jetë spaku një ajet në ditë që ka me ndriçu zemrat tona, ditët tona dhe jetët tona. Spaku një ajet në ditje, bën një vetes obligim. Mos me të kalu asë një ditë pa ja hedhë sytë spaku një ajeti kuranor. Kjo është shumë e mirë për me ushqy shpirtin edhe për me ngrit veten në nivele jashtëzakonisht të larta të devotshmërisë, pastaj ushqimi e sjell ushqimi. Kjo është zinxhirore. E kërkon shpirti, sikurse muskujt, sa më shumë që i ushtron, më shumë pesha kërkojnë, kështu është edhe shpirti, kështu është edhe zemra. Sa më shumë që ushqen zemrën me ajetet Kuranit, aq më tepër e kërkon.